Jemi rikthyer gjithmonë me kuriozitetin e madh për të kuptuar të rinjt që po mundohet për të disa të nëherë me disa fushata Partia Socialiste ti afroj brenda vetes, dhe është më tepër tani që jemi përpara zgjedhjeve të 2025-s, ata që do të jenë edhe fytyra e re që do ta përfaqësoj Partinë Socialiste në parlament, si Ilva, si Roj, si Elena ende nuk kanë aplikuar te deputeti që duan, po ka ende kohë, janë duke e menduar edhe duke e parë. Po si është ky aplikim? Do të thënë çfarë do thotë ta aplikosh te deputeti që duam? Ka njerëz se cilët nuk janë pjesë e politikës dhe nëpërmjet kësaj platforme mund të duan të bëhen pjesë e Partisë Socialiste për të njëjtat apo për arsye të ndryshme nga ato që i kanë bërë edhe tre të rinj që kemi në studio të bashkohen me këtë parti, ti edhi një sy aplikacionit për të krijuar pak çfarë kërko, për të krijuar një ide çfarë kërkohet në këtë aplikim. Më ndihmo regjia me apliko tani, sepse duam të shohim pak a shumë si funksionon, emër mbi emër, me sa e kemi parë gjatë ditës, gjinia, datlindja, vendlindja, janë disa hapa, janë katër hapa për të plotësuar të gjithë aplikimin, përfshi këtu detajet të tjera që janë në fund të faqes dhe janë të dhëna personale, numër telefoni etj. Në dijenin ton, duke marrë parasysh të gjithë rreshtat që duhen plotësuar, disa janë të detyrueshme, përfshi këtu, siç e thash, të gjitha të dhënat, një pjesë janë të detyrueshme për të kaluar në hapin tjetër, ku kërkohen disa orientime, të paktën nga ato që kanë deklaruar drejtuesit e Partisë Socialiste, këtë herë deputeti që duam ka një risi, duhet të aplikosh me një tematik që ti e zgjedh. Në një kategori, po. Ose përveç tematikës me disa elemente për të cilat ti ke një mendim tëndin dhe le të themi janë vretjet apo mendimet e çdo të riu që do të aplikoj, se çfarë duhet të ndryshoj në Partinë Socialiste, përfshi një hap tjetër që është në mos gaboj hapi 3 ose 4, ku duhet të kenë një video se si e prezantojnë veten, dhe disa referenca që duhet i marrin nga emrat rëndësishëm të shoqërisë civile apo qoftë edhe përfaqësues të Partisë Socialiste. Ndërkohë, deputeti që duam ka edhe një faqe në rrjetet sociale në Instagram. Një pjesë e tyre, ata që kanë aplikuar edhe janë bërë publik tek deputeti që duam, janë pak a shumë këta të rinj që ne shohim, përfshi këtu edhe figurat kryesore nga kryetari i Partisë Socialiste, përfaqësues të tjerë që kanë folur për platformën e Duam e Z. Regjia, këto janë videot, nëse do mundeni. Këto janë videot e një pjese që kanë aplikuar. Kemi mundësi ta dëgjojmë. E dëgjoni në studio? Nuk e dëgjojmë në studio, po të kemi mundësi ta dëgjojmë edhe në studio, që të kuptojmë pak a shumë profilin e atyre që kanë aplikuar tashmë. Kjo është e pamohueshme. Është e rëndësishme të arrijmë standardet që do të na rendisin krah vendeve të zhvilluara të Evropës. Për të arritur këtë perspektivë, unë mendoj se thjesht duan zgjedhur njerëzit e duhur. Resurset brenda vetes dhe investimet sa morale, aq edhe profesionale, më japin besim dhe vullnetin për të parë veten me disa rinjve që kanë potenciale të duhura për të arritur këtë. Shkollimet e mia në vende të ndryshme të Evropës më kanë dhënë këtë mundësi të shoh një anë tjetër të rinjes europiane. Ato që gjen përmes universitetit, pasionin e tij dhe rrugtimin që do të marrë në të ardhmen. Në konfront, besoj se rinia shqiptare duhet të heqë dorë nga tendencat e këtyre tashmë në modë për të pasur diplomë sa për të pasur një diplomë. Tendenca që sjell më pas pasiguri. Sipas meje, kjo është edhe një nga sfidat kryesore që Shqipëria ka sot. Absolutisht, nuk mund të përjashtoj faktin që ka edhe student të shkëlqyer të cilit ne kemi mes nesh po edhe jashtë vendit, por disa fruta nuk e bën një pemë. Ky është Chelsea jo vetëm një plejadë të suksesshme profesionistësh, po edhe një brezi që në të ardhmen e sheh këtu, në rrugët e Tiranës, në Rozafatin e Shkodrës, në brigjet e Jonit, në kaldrëmin e qytetit tim lindjes Elbasanit, në Korçë, Mallëkatër, Dibër, në Kukës, sa kudo në Shqipëri. Ky përshëndetje. Unë quhem Flavio Poroçani. Okej. Okay. Ky është Flavio Poroçani, ka zgjedhur të aplikoj tek deputeti që duam për të shprehur pikërisht vullnetin e tij. Shohim pak një aplikante tjetër, është Eni Xheko, 39 vjeç, aplikante në deputeti që duam, ka zgjedhur pikërisht këtë platformë për të shprehur vullnetin e saj, duke besuar në mundësinë për të sjellë ndryshim. Ajo ka vendosur të jetë pjesë e një gjenerate të re kandidatësh që përfaqësojnë Shqipërinë. Video e plot e Enit me audio regjia. Neve e dosa të kthehem në Shqipëri, ku kreva një masë të dytë menaxhim korporatash. Gjatë studimit tim jashtë Shqipërisë, gjatë periudhës së shkollës, kam ndjekur praktika dhe kam punuar paralelisht në sektorin bankar, hotelier turizëm dhe pranë kampusit universitar ku studioja. Zotëroj disa gjuhë të huaja ku flas shkëlqyer anglisht, frëngjisht, turqisht dhe kam një uri të mira të gjuhës italiane dhe gjermane.
Kam të paktën 16 vite që punoj në sektorin privat, ku paralelisht në punën aktuale kam punuar dhe si pedagogë jashtme për një periudhë prej 3 vite gjysmë në Universitetin e Tiranës dhe në Universitet Privat si pedagogë lëndës menaxhim biznesi. Gjithashtu vlen të theksohet eksperjenca ime në organizata biznesi ku kam qenë pjesë e drejtimit të tyre, si antare e bordit drejtues të dhomës amerikane të tregtisë në Shqipëri dhe kryetare e bordit të dhomës së tregtisë turke në Shqipëri. Nuk kam munguar prezenca ime edhe në panele leadershipi, në momente caktuar si mentore për projekte startup apo si folëse dhe bashkëdrejtuese në prezantimin e këtyre aktiviteteve, ku fokus ka qenë leadershipi me integritet. Ndër vite, kam shërbyer voluntarisht e kam suportuar modestisht kauzat e ndryshme sociale. Unë jam Eni Xheko. Kjo ishte Eni Xheko, 39 vjeç, ecim shohim në një aplikant tjetër për krijuar një ide, një tjetër djalë, po e shohim pak. Është Endri Hametaj, 25 vjeç. I lindur në qytetin e Vlorës dhe aktualisht ndjek studimet në degën e inxhinierisë të telekomunikacionit. Siç e shohim të gjithë, Shqipëria po ndryshon çdo ditë më tepër, duke bërë hapa përpara drejt një progresi gjithnjë në rritje. Por që ta duam këtë ndryshim, neve duhet bëhemi pjesë e tij, duhet të bëhemi pjesë e këtij transformimi. Duke parë se si ka ndryshuar qyteti im, ku që në hyrjet e ti, duke i braktisur dhe në arrest të plot nga qeveria e kaluar, sot ky realitet nuk ekziston më. Në këto momente ndodhem në Lugomare, që është një nga projektet më të rëndësishme infrastrukturore të vjetë bretetare shqiptare, e cila po pasohet nga ndërtimi Lugomare 2-shit, që do t'japi kësaj zone, nga fushat e sportit, deri te Kalaja, i frymarrje dhe i panoramë përgjithësisht të re, për të vazhduar me rrugën e lumit të Vlorës, që tashmë ka marrë formë dhe po bëhet gati të presë turistët dhe vizitorët e saj, për të mos lënë pas bulevardin Vlorësker, që është një realitet i prekshëm për të gjithë ne. E pra, këto janë vetëm disa nga ndryshimet që kanë ndodhur dhe po ndodhin çdo ditë në këtë qytet. Jo vetëm në qendër të tij, por në çdo cep, në çdo lagje, në çdo fshat të qafë të Vlorës. Por si janë arritur gjitha këto? Vetëm nëpërmjet punës, si modeli më i mirë i të bërit progresit të vend. Ky ishte Endri. Pak a shumë profilet janë të ndryshme, në qoftë se Eni donte të sillte kontributin e saj. I fundit që pam Endri po tregonte arritjet e Partisë Socialiste.